Aksioni u opozitës Dukës e ka kaluar tashmë nga protestat në prezantimin e programit ekonomisë në Kongresin e Bashkimit të Sindikateve të Pavarur të Shqipërisë. Kryetari i PD Lulzim Basha ka premtuar se në muajt e parë të qeverisjes do të rrisë në 300 euro pagën minimale, ndërsa në fund të mandatit paga minimale do të jetë 400 euro. Partia Demokratike është një parti që beson tek ekonomia sociale e tregut, tek mbrojtja e drejtave punëmarrësve, tek e drejta e tyre e shenjtë për organizim, për negocim kolektiv dhe mbrojtje dhe avancim të drejtave të tyre themelore, tek arsimimi dhe shëndeti i punëmarrësve dhe i fëmijëve të tyre si themeli i suksesit të një ekonomie të tregu që garanton punësim dhe mirëqenie për çdo shqiptar. Ndaj, dua që sot ta them qartë dhe publikisht për kushtimin ton të parë dhe të palëvizshëm, të deklaroj para kësaj asambleje të mbrojtjes së drejtave të punëmarrësve shqiptar vendimin e Partisë Demokratike për të kaluar brenda 6 muajorit të parë mandatit ton të parë qeverisës masën e rrogës minimale të pagës minimale në nivelin e 300 eurove dhe brenda 4 viteve të para të qeverisjes në nivelin e 400 eurove për gjithë punëmarrësit shqiptar si një masë e domosdoshme për të shërbyer dinjitetit, shëndetit dhe mundësive të punëmarrësve pa cilët nuk mund të ketë treg lirë, nuk mund të ketë punësim, nuk mund të ketë mirëqenie. Sipas Bashës, shqiptarja janë një popull talentuar, punëtor dhe me kushte të duhura të punësimit dhe me një qeveri që ndihmon punëtorët në jo vetëm mund t'ja dalim, por mund të kapërcim dhe pritshmëritë. Na duhet një plan i ri, një mision si të dalim nga ky kolaps. PD ka këtë plan dhe së bashku me ekspertët tanë më të mirë ne po bëjmë gati shpalosjen këtij plani, ku bashkëpunëtorësh dhe Bashkimi i Sindikateve të Pavarur të Shqipërisë, teksojnë të tjera Basha.